Festa e muzikës së solli për herë të parë në Shqipëri grupin muzikor francez Clio. Rritja e aliancës franceze me mbështetjen e ambasadës ka mundësuar ardhjen e tyre, e ku Shkodra nuk ishte si të mungonte në këtë tur. Sheshi përpara kafes së madhe u përzgjodh për interpretimin e disa prej këngëve të njohura të grupit, por edhe legjenda të muzikës franceze. Amoureuse, juste au cas où j'ai un ou deux cils sur la joue. Amoureuse, parce qu'avec toi, j'en ai qu'une de première fois. Amoureuse, amoureuse. Je passe mon malheur de regarder l'art sur les ordinateurs. Avoir passé le temps sur le petit écran. Pleurer le temps perdu à chaque coin de rue. A Clio Tourne, që është edhe solisti e grupit dhe po ashtu tekst shkruese e këngëve të saj, tregon për këtë eksperiencë artistike disa ditore në vendin ton, duke shprehur vlerësimet për mikpritjen që ka gjetur. Bah, j'étais vraiment très contente, c'était une super surprise d'être invitée. Pour moi, c'était une surprise shumë e bukur që të isha e ftuar për të performuar për festën e muzikës në Shqipëri. Aq më tepër nuk e kisha zbuluar Shqipërinë dhe ishte mënyra më e bukur për ta zbuluar Shqipërinë. Është një muzikë franceze e cila ka tekst shumë të bukur, është një muzikë në vazhdim e muzikës tradicionale edhe të Piaf. Besoj që muzika është ajo që bashkon të gjithë, muzika pëlqehet nga të gjithë, nuk ka kufi dhe besoj që një muzikë e tillë në një vend ku edhe nuk e njohin gjuhën tënde ndoshta, është edhe më domethënëse. Është shumë e bukur besoj. A Tour Next, albumin e parë ka publikuar në vitin 2006, ndërsa të dytin në gusht të këtij viti me 12 këngë. Ajo ka një mënyrë të veçantë të bërit muzikë. Këngët e saj janë plotësisht të ndjera, ndonse tingëllojnë pak të trishtuara dhe melankolike. Ajo është e fokusuar shumë edhe tek detajet më të vogla në klipet e saj. Në shumicën e koncerteve të saj live, por edhe në klipe, Clio shfaqet edhe duke luajtur në kitarë.